Ulqini Open 2023 është një prej turneve më të mëdha në futsal që u zhvillua në rajon, ku mblodhi skuadrat e forta dhe lojtarët e jashtëzakonshëm të kësaj loje. Ndeshja finale që u zhvillua në kuadrët e Ulqini Open 2023 i takoi ekipit Ulqini, i cili triumfoi ndaj ekipit Zogaj me rezultat 4-1. Një ndeshje që padyshim dhuroi spektakël në fushën e lojës, ku se ekipi Ulqinit ashtu edhe ekipi Zogaj kanë pasur në përbërin e tyre disën nga lojtarët më të mirë të vendit dhe nga rajoni. Fituesit e çmimeve në vendin e pari takoi Ulqinit, vendi i dytë ekipit e Zogajve dhe vendi i tretë ekipit të Merajës. Adnan, një fitore shkëlqyer sonte, një performancë fantastike prej krejt ekipit juaj. Si po ndjeni? Me të thënë drejtën shumë i lumtur, i arritëm qëllimin ton, qëllimi që në momentin kur e formuam ekipin që të mërrisim në finale. Besoj që për gjithë sportdashësit ka qenë edhe një finale e vërtet, ku ishin dy ekipe superiore, me lojtarë të mirë, me lojtarë kualitativ, me lojtarë të ligës parë që kanë marrë pjesë në region dhe jashtë, dhe besoj që edhe sportdashësit kanë parë një lojë shumë kualitative. Sa është e rëndësishëm për juve si sportistë këto ngjarje që po ndodhin? Po me të thënë drejtën është jo vetëm për ne, po për gjithë qytetin është shumë e rëndësishëm, sepse tashmë është bërë edhe turneu tradicional, në një kohë ku gjithë sportistët pothuajse janë në pushim, dhe është zhvilluar, dhe më thënë, ditë e janarit, me njëherë mas viti 3, kështu që gjdo sportisi, po edhe gjdo qytetarit Ulqinit, besoj që i ka ra një kohë jashtëzakonisht e mirë që ka ardhur këtu në këtë ambient për të kaluar kohë dhe për të kënaqur për nevojat e veta. I sa ti trofej me rallë ishte fituar nga ju? Po besoj që Ulqini ishte një ekip i ri i formuar në turner, ku nga disa shokët e jonë të cilët i kanë formuar, dhe besoj që është i pari të them për to, po është shumë e rëndësi për gjithë qytetin edhe për gjithë ekipin. Çka do bëni me shpërblimin e fituar? Po të them drejtën ende nuk e di, po sipas gjitha gjasave fitimi do të ndahet lojtarëve, ku lojtarët sonte do të festojnë fitoren e tyre të merituar. Lojtari më i mirë i turneut u zgjodh Nermin Kavexhiç, lojtari i Ulqinit. Portieri më i mirë i turneut u zgjodh Bajram Ramadani, lojtari i Ulqinit. Golshënuesi më i mirë i turneut Filli Markovic, lojtari Zogaj. Lojtari me perspektivë i turneut Endrit Sefa, lojtari Merajës. Treneri më simpatik i turneut u zgjodh Luka Boshkovic, trajneri Zoras. Ekipi Fair Play u shpall Zora. Ekipi më simpatik i turneut u zgjodh Sloga Prego.